Vërtet, prej kur ka fillu Big Brother, jeni fantastik, jeni të mrekullueshëm se cili në mënyrën e vetë. U gëzofshit edhe ju gjithmonë. Shkurte, pritshmëritë e mia për ty kanë qenë shumë të mëdhaja, besom. Po ta them shumë sinqerisht. 2 ditë keqës pështillesh me këtë histori. Fjala pen ose pen e Banhofit, po e them kështu shkurt, si që them shumica e shqiptarëve që jetojnë në diasporë, së mos në vendet. E dyshe edhe shtesën. Po. Mund të mos t'inglloj si fjale mirë dhe sigurisht që nuk është edhe unë e pashë edhe Eliona të kërkoj falje. Por ajo që ka mu m'la për shtypje, gjithë ditën e gjatë dje vetëm e këtë temë je marë. Ajo që kam ka pengu, dëgjom, ajo që kam ka pengu gjatë diskutimit tënd me Klodin, ti ke thonë Klodit që Eliona po sjell kulturë të huaj këto. Jo s'kom thonë. Po, është e vërtet. Është e vërtet. Po sjell kulturë të huaj. Jo, absolutisht jo. Po ta them vetëm një gjë. Eliona aty po sjell kulturën tipike të një vajze shqiptare të rritur në diasporë. Dhe mund të them lirisht që është shembulli më i mirë se si edukohen fëmijët tanë diasporë. Jo vetëm Eliona, është Klodi, është Toni, që vërtet na përfaqësojnë diasporën shqiptare, përfaqësojnë në mënyrë fantastike. Leonora dhe Lëndrimi, Belgjika. Unë se kom cek këto heq që kanë zirë Klodi. Po unë të kom dëgju me vesht e mi.